Taj Mahal në rrezik, mermeri po humbet shkëlqimin. Falëndotjes Taj Mahal po merë ngjyrë të murme. Pallati veshur me mermer të bardhë i shekullit të 17, i shpallur nga UNESCO si ti trashëgimnisë botërore, thuhet se ka nevojë për një pastrim. Ky madje është bërë një problem që ka mbërritur deri në gjykatën supreme, e cila ka urdhëruar qeverinë të kërkojë ndihmë të huaj. Problemi është shkaktuar si pasojë mbeturinave në lumin e afërt Jamuna, që tërheq miliona ton mbeturina, mes të cilave edhe ndotës të ajrit. Në të shkuarën, qeveria ka mbyllur mira fabrika në afërsi të Taj Mahal, por aktivistët thonë se mermeri vazhdon të humbas shkëlqimin e tij. Fatkeqësisht, lufta kundër ndotjes së ajrit në këtë zonë është bërë një betejë e vështirë.